Miktemi, po bëhet java që u lajmërua krijimi i komitetit Shqipnia e Lirë. Ndoshta shumë dëgjues kur muar vesh këtë lajm, pandehen se gjendëshin për para një realizimi të papritur, por ata që kanë ndjekur zhvillimin e ngjarjeve në këta 4 vjetët e fundit, pa dyshim do të kishin marrë vesh se një farë aktiviteti ishte të ue zhvilluar për shqiptarve që ndodheshin në mërgim. Pushtimi i Shqipërisë prej komunistëve dhe largimi i aleatëve nga toka jonë detyroj shumë shqiptarë që të marrin udhën e mërgimit, jo për të larguar nga rreziku komunist, sa për të vazhduar veprimtarinë e tyre dhe për të mos prerë marrëdhëniet me fuqitë liberale të Oksidentit, me të cilët kanë qenë në kontakt edhe në Shqipëri. Puna padyshim nuk ishte e lehtë. Shumë ide të gabushme të përhapura gjatë luftës dhe sidomos nga fundi i saj, kishin nevojë që të ndreqeshin, edhe gjithë bota e di se sa gjë e vështirë është që të ndreqesh gabimet e pranuara si të vërteta. Sjellja e atyreve që zbatuan, që zaptuan fuqinë dhe themeluan të ashtu quajturën qeveritë Tiranës, sjellja e atyre fare që njerëzore me vrasje, të paligjëshme, me komedi gjyqi, ku nuk shihësh asnjë pikë drejtësi, dhe pashkuar shumë kohë atituda e sundusve të Tiranës për kundrejt fuqive të mëdha demokratike të botës, kishin zgjuar në opinionin publik një urrejtje dhe një përbuzje kundrejt fajtorve të këtyre veprave barbare. Edhe fatkeqësisht, më tepër se gjysma e botës nuk ishte në gjendje që të bëjë dallim midis popullit shqiptar të pafajshim dhe atyreve që kishin zaptuar pushtetin me ndihmën e Rusisë. Duhesh pra, në çdo mënyrë, që të ndahesh prej popullit shqiptar edhe të thanu në qeveri e Tiranës. Ishte një detyrë që populli pafajshim dhe viktim i një grusht njerëzish pa ndërgjegje të mos bëhësh ujem me satelitët e Rusisë, të shpëtohësh nga urrejtja dhe nga përbuzja e botës së qytetëruar. Përveç kësaj, duhet të theksuar që jo vetëm ky popull nuk ishte në ujrat e qeverisë ku islinge të Tiranës, por ishte viktime e veprimtarisë gjaksore të tyre. Paralelisht me detyrën e parë, ndjehësh edhe më tepër akoma nevoja të dhënit në evidencë vuajtjet e parëfyshme të këti populli të mirë, që jo vetëm i refuzosh e drejta e rojtjes me burgime, me internime, me ekzekutime dhe me mbytje të mshehta në burgjet dhe në udhët e ngushta të ferave, por edhe gjë më e zezë akoma i përgatitësh një vdekje e gadalshme, e çdo minutshme, duke i refuzuar buka e gojës, duke mos i dhënë ushqimin e duhur, duke i prerë çdo ndihmë ilaçesh dhe mjekësh. Me mira kalamaj janë bërë tuberkulozë dhe vdekjet janë trifishuar sipas dëshirës të atyreve që sundonin në godinat e bukura të Tiranës. Kuptohet vetiu se shpirtëzezët e Tiranës ndjenin një kënaqësi sa herë që shfynin urrejtjen e tyre kundër njerëzve, jo vetëm të fafajshim e të ndershim, por edhe fisnikë dhe të dobishëm. Por një kohësisht edhe bota e jashtme, bota e tyreve që nuk pranojshin as gjenetin e komunistëve, as edhe neofitizmën e satelitëve, ajo botë e gjallë filloi ca nga ca të ndjejë një mëshirë dhe një keqardhje për Shqipërinë për këtë viktim të komunizmës. Nga ana tjetër, edhe të emigruarët jashtë mësoni, mund të themi shihni me syt e tyre se ky çdo ditë që kalonte sundusve të Tiranës po u zhdukësh fuqia, po u pakësoheshin antarët dhe po u ndaheshin nga radhët e tyre.
ka dalë ka rasa shqiptare dirtyt njerëzor, ajo racë që vuan, por që edhe ndjen, që ofshan, por edhe që shpreson dhe nuk haron, ajo racë themi zuri të shohë të vërtetën, të shohë rezikun dhe fatkeqësinë me në të cilën e hodhën matrabazët komunist, po i qelë të sytë dhe po imprejt të vullnetin e saj, bashkë për të ndihmuar këtë zgjimin e popullit dhe për të shpëtuar dhe për të shpejtuar forcimin e ndërgjekjes së ti, është formuar Komiteti Shqipnia e Lirë. Vija e jonë do të jetë kurdoherë e drejtë. Programi ynë është të fitojë independencë dhe të sigurojë integritetin e vendit tënë. Duam që shqiptarit të ketë shpirtin dhe mendjen gjithmonë për të mirën e Shqipërisë. Do të përpiqemi të themi kurdoherë fjalën e drejtë dhe të rrëfejmi udhën e mirë. Kjo është lutja e jonë ndaj Zotit të Madh dhe lutim që gjithë shqiptarët e vërtetë të rëfehen të denjë për të qenë shërbëtorët e Shqipërisë.